Shqipëria po përballet me një rënje të fortë të popullsisë, një fenomen i cili po konsiderohet ndër më të pazakontot në Europë, për një vend i cili nuk është në luftë. Sipas të dhënave të fundit të Eurostat, vetëm gjatë vitit 2024, vendi humbi rreth 12 banor për çdo 1000 banor, si pasojë e emigrimit neto. Në shifra konkrete, kjo përkthehet në afro 29.000 persona, të cilët janë larguar nga Shqipëria vetëm brenda një viti. Nga ana tjetër, pjesa më e madhe e vendeve të Bashkimit Evropian është duke shënuar rritje të popullsisë fal migrimit pozitiv. Mesatarja e Bashkimit Evropian tregon se Europa po tërheq dhe po mban më shumë njerëz, ndërsa Shqipëria po vjon të humbas forcën e saj punëtore. Situata paraqitet shqetësuese edhe në krahasim me vendet e rajonit. Shqipëria renditet ndër vendet më të prekura nga emigrimi në Ballkanin Perëndimor, ndërsa vende si Serbia kanë arritur të ruajnë një stabilitet më të madh demografik. Ekspertët paralajmërojnë se vendi është duke hyrë në një krizë të thellë demokratike. Në të kaluarën lindjet e arrinin të balanconin deri diku largimin e njerëzve, por sot situata ka ndryshuar. Linçmëria ka rënë në nivele rekord, ndërsa emigrimi të rinjve vazhdon me ritme më të larta. Në shumë vende europiane emigrimi pozitiv po ndihmon në përballimin e plakjes së popullsisë, ndërsa në Shqipëri po ndodh krejt e kundërta. Largimi i njerëzve po përshpejton tkurjen dhe plakjen e popullsisë. Disa vendet e Europës lindore, të cilat dikur përballeshin me probleme të ngjashme, kanë arritur ta ndryshojnë situatën. Vende si Estonia dhe Lituania, të cilat vite më parë kishin nivele të larta emigrimi, sot po regjistrojnë rikthim të qytetarëve dhe rritje të migrimit neto. Estonia, për shembull, ka tërhequr profesionistë huaj përmes teknologjisë dhe digitalizimit. Edhe Polonia dhe Hungaria kanë ndjekur politika për të frenuar largimin e popullsisë, duke rritur pagat dhe duke mbështetur familjet e reja. Polonia, që dikur njihej si një vend emigrantësh, sot është kthyer në një qendër të rejse për punësim dhe investime. Një tjetër shembull është edhe Kroacia. Pas hyrjes në Bashkimin Evropian, vendi përjetoi valë të forta emigrimi, por vitet e fundit ka nisur të stabilizohet fal investimeve dhe zhvillimit ekonomik. Sipas ekspertëve, Shqipëria duhet të ndjekë modele të ngjashme për të ndalur largimin masiv të popullsisë. Emigrimi mund të frenohet vetëm nëse krijohen më shumë mundësi ekonomike, paga më të mira dhe kushte jetese, të cilat mund t'i bindin të rinjt të ndërtojnë jetën në vendin e tyre.